Familja ime ka qenë pak jo edhe qash nga jeta e bukur, gjithmonë e kom pas jetën e bukur, se kom pas edhe familjen shumë përkrase, që më kanë ofru një jetë shumë të mirë, si fëmi. Mas nena e pata një humbje të madhe babi, në ndroj jetë. Ke qenë në shkollë fillore? Po në moshën 12 vjeqare. Edhe në moshën 12 vjeqare e përjetova shumë keq se babin e kom pasën shumë, kom qenë e lidhë me të shumë e afërt. Edhe ishte një humbje shumë e madhe. Si e kalove këtë dhimbje, Fjolla? Dhimbje që nuk kalon kur, me të drejtën, nuk kalon kur, unë e kom përjetu shumë keq. Pse e kom përjetu, me të drejtë asë nuk shkisha në shkollë, e ndala shkollën, i ndala gjitha. Se ma shumë se me mamin një më kone lidhët. Që ka ndodhë dhe kur o dalë, dikon edhe me shokën e përmasi. E shku pas ti, po. Zakonisht qikat janë shumë të lidhë me babën. Edhe kjo ka qenë një periudhë shumë e keqe për mu edhe e ronë, se ajo shtylla kryesore, normal nana është shtyllë, po e ka dhe baba një farloj përgjësia, po kuptan. Ndaj fëmijët, po, sidomos vajzat që dje që shembullin më të parë kanë babaj. Po, edukatën e këto e bën nana e këto gjanat, po baba edhe baba është një farë shtylle, që sot adin kisha pas shef në qatë kohë, qatë periudhë me pasën, po une apet jam, kur e menoj, apet jam shumë e fort. Ndoshta pse ke pasur një fëmiri dhe një baba deri në atë moshë që të ka marrë mas vetës edhe ke parë fuqin edhe forcën që edhe gjinia mashkullore apo një baba ja jep vajzës vetbesimi që nga linja. Po, vetbesimin edhe si person mrena, qysh jam e drejtë edhe jam shumë realiste edhe i du njerëzit shumë, i vlerësoj edhe punën e njerëzve. Jam shumë mirë njose për krejt gjanat. Mirat edhe të shijat. Atëherë Fjollë, dhe më thonë, kjo ka qenë fëmiria e hershme dhe je prekur nga humbja e babait, që thash edhe në fillim fare që mungon gjithmonë, por gjithsesi të ka bërë deri aty, sa ka pasur mundësi të ka bërë Fjolla që je dhe je shumë e fort. A ka pasur pastaj një lidhje më të fort emocionale me nanën? Po, pastaj kom pas lidhje shumë emocionale dhe shumë të fort jam lidhë me këta jo dashuria dhe jo munu one. Nëse babi nuk është, e kom zavencu mamin dhe po kupton e kom bo komunikimin, jetën, çdo gjë, jam kthy te mami krejt. Fjolla, ti je fëmiu i madh apo e dyta? Jo, unë jam e treta. E treta. Dhe më thënë, para te janë edhe dy motra. Në motrën e madhe, e kam në Amerikë, jeton në Kalifornia, e dyta jeton në Portugali, edhe vllavin e kam në Francë. Edhe vllau në Francë. Dhe më thënë, një familje e kompletuar.